Bledi falemderit shumë që ishën Fallship Show. Atëherë vazhdojmë me programin me një tjetër mysafir. Tjetër mysafir, tjetër djali, djali interesant i cili do na vinë sot për herë të parë në Fallship Show, një djal italian. 100% italian, me origjinë siciliane, por një djal që ka mësuar gjuhën shqipe dhe don shqiptarini, don shqiptaret dhe sot kam kënaqësi ta ftojnë në Fallship Show për të na treguar pak a shumë për gjuhën që ka mësuar, për lidhjen e tij me shqiptar dhe pse ka kaq debulesë të madhe për shqiptarët. Çfarë e tërheq më shumë të shqiptarët dhe çfarë i bën përshtypje atij. Ai quhet Gjole Savoka. Lele Savoka në Fallship Show. Lele, benvenuti, benvenuti la Fallship Show. Mirë se erdhën Fallship Show, Lele. Faleminderit edhe për ftesën e tu, që jam këtu me flasim me ti për kulturën e Shqipërisë. Për kulturën e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Mirë se erdhën edhe një herë. Respekt, m'vjen mirë që të kam sot në Fallship Show. Atëherë, Lele, po të flasë shkurt, se Gjole e ke normal gjatë. Gjoele. Gjoele. Po. Gjoele, por shkurt Lele. Lele, po, shkurt. Bukur. Atëherë, pse ti e din gjuhën Shqipe? Se i kam qef për një popull, i kam shumë respekt për ta, se ju keni një histori me të bukur, me të gjate, edhe i ka fillova në të shkollën, në shkollën elementare, ku u shkova bashkë me shqiptarët në të shkollën. Edhe unë ishe me i kurios të njohë për ta. Për shqiptarët? Për shqiptarët, po. Po. Por, ishte që në shkollën ku është ka Bushkova, ne kishim vetëm shqiptarët nga Maqedoni dhe Kosovës, jo nga Shqipëri, se mu ka interesu, i kam leksova shumë gjerat nga Shqipëri, por nuk kam takova asë shqiptarë e Shqipëni. Ske takua si e shqiptarë Shqipërie. Pra më falë dhe njerë, Lele, ti e i lindur dhe i rritur në Zvicër. Po, në Ciri jam lindur. Edhe rrit. E rritur në Kloten afer aeroportin e Ciri. Në Kloten Ciri ju. Po. Me origjini e nga Italia, para 600 viteve nga Sicilia, po. Po, se i kemi mbiemri e mia është nga një vend e Sicilisë. Edhe nga kjo vend kemi origjinë. Nga ky vend keni origjinën. Tani ti në Zvicër në shkollë kur ke shkuar, je takuar me shqiptar për herë të parë. Po. Edhe ty të ka bë je bë kureshtar, kurioz, me njoh shqiptar më shumë. Po. Pse lindi kjo kureshtje? Pse ka lind kureshtja? Dashurin e si të parë. Dashurin e shikim të parë. Po, me shikim të parë, se di. Pastaj ti ke një, ke lexu libra, apo qëfar ke lexu për historinë e shqiptarve? Po, i kam lexu shumë, edhe herë parë unë kishë 9 vit, i kam lexuar nga Shqipëri, se përkohë komunizme. Por nuk, i kishë veç një informacione vogle, që ishte në komunizme, njerëzit nuk ishen gjerat private, edhe ishte në izolacime, izolacione, po, izolume, po, izolume, po. Edhe pastaj kam mendova, është një kom, por asë informacione, edhe kam hulumtuar. Po, i kam shkruajtur në internet cilën është kjo kombë, kjo kombë Shqipëni. Cilën është, edhe ka lindur kjo interes, se po mund të nuk e di fjala që a thej, ka lindur kjo dashuri. Ka lindur kjo dashuri. Po. Qëfar të bërë përshtypje të shqiptarë? Qëfar din nga historia shqiptarëve, për shembull? Koha luftërore botës e dyte. Po, në luftën e dytë botore. Në luftën e dytë botore. Po. Që ju keni shpëtuar, që futit, kur ju jeni poshtë gjermanistë. Edhe ju kishin bollat të shpëtuar njerëzt. Pra në luftën e dytë botore, shqiptarët kanë shpëtuar Izraelitet. Po, Izraelitet. Edhe për këshu gjëra, ti mund është të ke shumë bolla të shpëtuar njërësit, edhe të shkuar kunder një qeveri që je poshtë. Edhe për këshu i kam shumë respekt edhe ndër, edhe që ju keni ndër, që keni borë një gjë me të madhë në botët. Bravo, kemi borë një gjë të madhë pra. Po. Shpëtimi i atyre në atë kohë. Po. Edhe unë e vlerësoj shumë, si mund të the, shpirtat që ju keni për mysafirët në komit e juvës. Pra do më thonë mikpritja jonë, po, edhe që kemi për mysafirët. Po. Edhe këte e vlerëson të shqiptarët. Po.
për kështu gjëra i kam vlerësuar shumë. Kjo ishte fillimi për kështu. Okej. Okay. Histori tjetër përveç kësaj din për shqiptarët diçka që ka bërë përshtypje? Il grande Giorgio Castriota. Il grande Giorgio Castriota. Po, George Castrioti, që ishte eroi kombëtar i shqiptarët. Edhe se di se ju shqiptarët e njoh, por familjen e tij pas ai të gjitha janë në Itali, me Biambri Castriota, po. Pasardhësit e Skënderbeut, po. George Castriota Skënderbeut janë në Itali të gjithë. Po, të gjithë janë. Ka fillova me djalin e tij, John Castriota, që ka bërë luftë kundër turqëve, por nuk kishte sukses, atë i ka vendosur shkoj prapë në Itali. Mm-hmm. Ne kemi token, mm-hmm. ne kemi të gjitha, e dërim atje. Mm-hmm. A ke qenë në Shqipëri, në Kosovë, ke qenë, i ke vizitu? Po, i kam vizitu Kosovë dhe Shqipëni, po përpara që kam shkova në Shqipëri, përpara po. I kam shkova, po përpara që kam shkova në Shqipëri, i kam vizituva Piana degli Albanesi, Horera Breshevet në Sicili, afër Palermës. Edhe ataj kam edhe takova Arbreshet. Arbreshet? Po, që kur ju shkojnë, e sugjeroj ju të gjitha shqiptarët të shkuar të Ora Arbreshet, Piana degli Albanesi, është një vend me shumë traditat para turqisht shqiptare. Para përëndërimit, po. Para pushtimit otoman, apo jo? Po, para pushtimit otoman. Është në Sicili? Po, në Sicili. Të Ora Arbreshet? Ora Arbreshet, po. Piana degli Albanesi. Pra aty ka histori? Ka të gjithë histori. Ata për 500 vit i kanë mbajtur kulturat e shqiptare, arberise e arberise, gjua emre vjetër e Shqipnisë është arbria, edhe kam mbajtur, edhe me pëlqen edhe që ju rrinë me kulturat juve. Edhe kam shkova atje, kam flasë me ta, edhe pas kjo takimi, në kemi vendosë, shkojmë të Shqipëri. Herë pare, në Durrës. Në Durrës? Po, në Durrës, me tragedi. Me tragedi keni shkuar në Durrës? Me makinë, po. Si të duk herë pare në Shqipëri? Herë pare, për neve siciliane, mu ka dukem si Sicili para 50 vitë. Para 50 vitëve si në Sicili? Po, se kemi mendimin dhe njëjtë neve. Po më duket edhe të njëjtin temperamente po, kemi, apo? Temperamente njëjtë edhe me si në shkojmë me femrat, me respektin, me edhe me distanca. Kjo ishte njëjtë si në Sicili. Edhe kam shkova bashkë me babin dhe mamin tim. Herë pare me babin tim, kam shkova, edhe ai ka pëlqyer, edhe i kam vendosur, unë shkoj shumë herët atje në Shqipëri. Shkon shpesh në Shqipëri? Në Shqipëri. Familja jote, dhe më thamë. Edhe familja ime? Edhe ti. Edhe unë. Por unë s'kam mundë, si se nuk kam shumë pushimet në vitin, po. Edhe shkoj 2-3 herët në vit. Po gjuhën Shqipët i e kemësu në Zvicër, apo si e mësove? Me shok, apo hynë i ledzove, apo si? I kam mësova me miqët e mija, me kangës shqiptare, edhe në Shqipëri. Në Shqipëri i kam fillova të flas më shumë. Okej, di, nuk e flas më të mirë si një shqiptar. Flet për të marrë veshën, po shqip po flasim. Mirë po fol. Por e flasim më shumë të jetuar atje. Edhe çfarë kam nevojë, ata më ndihmojnë. Ose nuk vazhdon të flas italisht ose anglisht atje. Nga familja jote përpara. Për para se ti t'interesoheshe, ka pas në një babi, vlav ose nga familja jote që ka pas dëshirë me njofë shqiptart, apo ka pas një lidhje me shqiptart, apo jo? Gjithë shka ka lindë prej teje? Jo, veç familjen time, bamin tim dhe mamin tim, kam dëshirë të njofë shqiptart, por jashtë familjen time si janë me për shembull dajës, po. Gjagja ose halës, nuk kanë interes, janë pak rasist. Nuk kanë interes. Tani, babi dhe mami po thua ti po. Po. Po, a mas pari ka lindë të babi dhe mami dëshira për të njoftu me shqiptar, apo të këti si lele? Unë i kam parë. Unë i kam shkëqirë kjo të zjarë. Oke. E bukur kjo.
Filo, kene i pytje për Lelen, një italian i cili fletë gjuhën Shqipe dhe ka i dashuri i jashtë zakonisht madhe për Shqiptarët. Po, dhe ishta me dit, a e kënë jetë ose nashta je i martu me morë Shqiptarën? Kur, zdo të vendos, që mund të thu. Me përqen shumë vajzat Shqiptare, jam sinqert, por e marë qa zot me doja. Ama, ba me dalë diçka e bukur, nuk thuj jo, pra nuk e refuzon, me thanë që nëse ti ndjenë për dikon në Shqiptarë. Ata nuk e refuzon. Nuk e refuzon. Nuk e refuzon. Bravo, shumë bukur. Tani në Durrës shkon shpeshti, apo në gjithanej në Shqiptari? Me falë, nuk... A shkon në Durrës shpesh, apo shkon edhe në Tiranë, në Kosovë? Durrës është qyteti krye që unë shkojsh. Kryesor. Ashtë gjithmonë... Po. Herë parë që shkohet në Shqipëri është Durrësi, herë parë. Edhe kur kam dëshirë shkohet e Vlora, të Tirana, të Kukës, në Kosovë dhe Prishtinë. Edhe veç në Prishtinë kam vizitova në Kosovë dhe dua të vizitoj edhe tjetër vend. Duhesh me shku në Prizren. Prizren? Po. Edhe Gjilani, edhe Gjakove, edhe Mitrovicë. Të gjitha duhet të njohë. O, Lele, po tashi... këtu në Zvicër, shoqëria jote është më tepër shqiptare apo zvicërane apo italiane, sepse edhe këtu ka italian shumë, po më duket më shumë ti ka italian, pastaj vin 90% janë shqiptar. 90% janë shqiptar. E, a ka më shumë italian apo shqiptar në Zvicër? Italiani kanë, por nuk e shkoj dakord me ta. Nuk shkon mirë me ta. Se italianët flasin shumë. E flasin shumë gjëra që nuk duhet të flasin. Okej. Edhe shqiptarët janë me reha, si për mendimet e mija, unë është kojtë dakord me ta se kemi personalitet e njëtë. Njëtët mendime. Po, edhe në tjetër vendit, kër e dal jashtë e Svicrës, për shembull Amerikë, kur unë të kojtë? Shqiptarët! Shqiptarët, ku dhe që shkonë shqiptarët? Gjithë mos shqiptarë, edhe dhe të Bronx, për shumë. Qa mëndimi kje për ne shqiptarët në përgjësi, Lele? A janë njërës të mirë apo njërës të këshi? Në përgjësi, e? Unë nuk e paragjikoj as kombit. Ashtë njërës, si më të thonë, njërës i vetë. Unë nuk e paragjikoj as kom. Okej, bukur po. Tani, me qenë se ti je i lidhur me shqiptarët, edhe që ke djali i lexuar, djali i shkolluar, dhe paske studiuar për neve, qëfar mendimi ke në raportin e Europës me shqiptarët? Europa dhe Shqipëria, ose Kosova. Kosova sot është e izolume, nuk kanë viza me leviz, janë t'izolume, të mbyllun si kur me i pas mbyllen Verhoxha, pra komunizmi, pra nuk munden me shku kërkund, Europa i ka bloku. Shqipërinë nuk e pranën në bashkimin e Europian. Si është mendimi jotë në këtë raport që kemi ne me Europën? Unë, për mendimin të italianët, ne kemi një lidhje me të mirë. Okej, është Italia, është bashkia evropiane dhe nuk mund të vendosë veç për vetë. Veç vetë, për Europën. Nuk po flasë në përgjësi Europa. Po, për të gjithë Europën, po, gjithësi Europës. Edhe 5 vite do të hapë të gjithë për Kosovës. Po pse deri tash jo? Se di, nuk... Që mund të thua, është mendimet e njërësit e vjetra, që kanë mendimet e keqë, ndoshta. Okej. Okej. Jo, e nuk... Unë e flasë për mu, për generacionin time, edhe unë e the, kjo shekulli, është shekulli e shqiptarë. Kjo shekull është shekulli shqiptarë? Po. Unë jam sigurët në sëmërën tjë. Qëfar aspekti po më ndonë? Se ju jeni një popull fort. I fort. Ku ju keni diqka në mendimet juve, ju bojnë. Ne e bojmë atë që e mendojmë? Po. Se një fjallë e juve... Atë pëlqen harmonia edhe bashkjetesa shqiptarëve, që jemi, i kemi tre fej, katër e të vashtu, që ne bashkjetojmë mirë me njëri tjetërin, edhe jemi shembul, pra nuk paragjykojmë nga ana fetare njëri tjetërin, jetojmë me njëri tjetërin, bashkjetojmë me njëri tjetërin, shkojmë të festat e njëri tjetërit. Atë pëlqen kjo gjohë të këne? Por, shumë. Kjo është i modeli e parajzës që Zotë ka që ka përgatit për neve. Një model? Një model. I parajzës që Zotë i ka përgatit për neve? Po. Se ju jeni, që mund të the, ju jeni njerës.
herë parë kur unë shikoj ju, ju jeni njerëz me shumë zemra, atë do unë më pëlqen. Kishte me mendu krejt Evropa si kur ti morë lele, ne do kishim pas punë shumë mirë, me mendu edhe tjertë si kur ti, krejt Italia me mendu si ti, me mendu Franca, Gjermania, Zvicra, me mendu si ti për neve, do i kishim pas shumë punë të më mirë në shta. Që unë së së... Oke, do e the një... A më mirë thejti, kjo shekulli shqiptarve. Kjo, po. Kjo shekulli shqiptarve. Shekulli shqiptarve. Shekulli fundit ishte italian, por tërshi është shekulli shqiptarve. Tërshi shqiptarve. Bukur, bukur shumë. Më vjen mirë. Lele, diçka tjetër që ka kime na kalzu interesante për në lidhje me shqiptarët, që kjeti dëshirë për shemull? Për Shqipnis? Për Shqipri. Për Shqipri, qa me pëlqen edhe Shqipria është toka jo, e juves. Mm-hmm. Malet e bukure, detit e bukure, njerëzit me të mirë, ushqimit që... Edhe ushqimit të pëlqen? O, oh, shumë me pëlqen. Unë, kërë shkoj në Shqipri... Qfar hanë më tepër? O, oh, shumë shum peshk në Shqipri, peshk, po. Shumë mish në Kosovës. Se mishën e Kosovës është... Shumë mishën Kosovë. Po, se unë jetoj afër e detit, është normal që unë hajë peshkut. Absolutisht, absolutisht. Edhe që mund të thumë, frutat, mm-hmm. edhe se ti, vegetale mm-hmm. e Shqipnisë është edhe shumë biologjik. Mm-hmm. Për shembull, ku babin tim e hajnë në Shqipëri, ai hajë pak, por është i plotësuar. Mm-hmm. Edhe ajë ndjen shumë mirë. Edhe kur korona ka fillova, ai ka rrit në Shqipëri për 4 muaj, edhe atje me shëndeti ka shkova me të mirë për ai. Ashtu, a? Po. Pra të më thonë, po. e ka marrë veten në Shqipëri prej ajrit. Po. Normal Lena do këtë ndotur për atje. Ai ka shkova shumë mirë me shëndeti. Edhe... ne pankohemi prej plurit, italiani ka shku dhe shëru në Shqipëri. Interesant është kjo. Por është faktin se ju jeni populli më i fortë. Po po, absolutisht. Ne jemi mësuar me pluhna, me gazel, ne s'na bën gjop. Me të gjitha jeni ju. Ne jemi mësuar me të gjitha gjonat. Bukur Lele, më vjen shumë mirë Lele. Më vjen shumë mirë. A shkon shpesh në Sicili? Ai ke njerëz këtu në Sicili dhe a është situata në Sicili tash sepse unë njoh kam një gjuhë. Sicilianët janë edhe ata pak si shqiptarët, ha, në mentalitet edhe në disa gjona. Unë dhe thëve për mu, edhe për familjen time, da kemi mbyllur me Sicili. E kemi mbyllur me Sicili? Po, me Sicili, po. Ashtë historie personave, personave okay. e neve, por ne kemi mbyllur. Shkoni mua, po. Dhe nuk... Herë e fundit që u shkova ishte loje futbolit, Itali mm-hmm. kundër Shqipëri në Palermo. Mm-hmm. Edhe unë ishe atje. A shikon futbolin, Lile? Po. Për ne... cilin skuadrit? Jikon tifoz, je tifoz. Ta shiluj ti Kosova me Zvicrën, po. Për ka ishe tifoz? Kosovë. Kosovë. Po. A ishe në stadium? Jo. Nuk ishe në stadium. Unë ishe në stadium para 4 vitë, kur ka luajtë... Shqipria-Kosova. Shqipria-Kosova, dhe unë ishe për Shqipri. Ishe për Shqipri në atë? Po, për Shqipri. Vukur. Lele, tashi, ti ke do me vazhdu me mësu gjuhën Shqipe ma shumë, kur të martosh e të cjellësh fëmi në jetë, do t'ja mësosh edhe fëmive gjuhën Shqipe, do t'i lidhësh me kulturën Shqiptare, fëmi në tuaj, në qofë se nuk e ke gru Shqiptare, naturisht. Pa tjetër, unë kur i kam fëmi ndoshta me një Shqiptare, e dua që fëmi dhe mi e mësojnë Shqipen, edhe italisht, edhe gjermanisht, se atë, do me thëmë, do jetojnë këtu në Zvicër, normalisht që e mësojnë edhe gjua gjermanisht. Çfarë punë bën në Zvicër? Unë punoj në logjistik në Spitalin Baden, kanton Spital Baden. Në Spital Baden. Okej. Okay. Edhe është një spital më të mirë, i kam shumë kënaq të shkuar çdo ditë atje të punuar, mm-hmm. edhe kemi edhe shumë shqiptarë që punojnë atje, edhe shumë infermiera, shumë doktora, shumë asistencë mjekese. Janë shqiptarë. Shumë, shumë i ka. Okay. Janë njerëzit më të mirë. Janë njerëzit më të mirë? Më të mirë, po. Vikendet ku i kalon? Ku shkon vikendeve? Në cilat, ku del? Në cilat klab e del vikendeve? Unë shkoj të... ose në Rinora 4, që unë jam djali i shtëpisë për sigurimi, ata me njofën të gjitha. A, ti djali i shtëpisë për sigurimin aty, ty të janë më fut direkt, apo? Ose unë shkoj kur i kam qef të live muzikë,
Okej. Atë kam kënaqë të dëgjuar muzika Tallava. Të pëlqen Tallava? A dhe me kësi Tallava? Pak I kam su, nuk jam me të mirë. Po këshu, je fan si në një këngëtare shqiptare, një gjënë muzikar shqiptare, këshu në përgjithësi, kene I këngëtare preferuar që ti të pëlqen? O, I kam tri këngëtare preferuar. Hajde, mi thuj, një, dy, tre. Noisy, Elvana Gjata dhe Melinda Demi. Noisy, Elvana Gjata, Melinda Demi. Të pëlqen më shumë Melinda se Tajna? Po. Pse? Se jo ka flow si Biggie Smalls. Ka flow si Biggie Smalls. E Tajna s'ka flow? Më duk është si Tupac Shakur, por... Si me... Tupac? Po, si Tupac. Oke. Okay. por janë femrët shqiptare tash. Oke. Okay. Por me flow, me përqen shumë Melinda. Melinda? Po. Oke. Okay. Bukur. E po më këndo, populore të kusht pëlqen? Futbolit populore? Ja, muzika populore, për shembull, muzikë tjetër populore që këndohet, zhanri tjetër I muzikës, jo rap. Tashi duhet të mendoj. Jo rap, ha? Jo rap. Jo rap është... Meda. Meda. Kush edhe energy... Energy Band aftë, vërtet. Edhe Elita 5. Edhe Elita 5 janë po, vërtet po, bravo. Edhe, kur një rinore 4 ka bojë festa për 25 vit. Ke qenë t'ja ty? Po, partë e madhe ishte. Okay. Partë e madhe. Edhe... Po, kemi qenë edhe ne si staff. Bukur, bukur lidh. Gjuera kishe pas dëshirë me marë pas shoshin e pas saportin e Shqipnis. Po, I kam dëshirë të marë një ditë. Kjo pasaportin. A kemi e marrë? Akoma jo. A donë me marrë? A dëshirë me marrë? Unë duhet të marrë. Do të marrësh? Po. A e ki, du me thonë, pasaportin të Vicrane? I kam pasaport Vicrane, I kam pasaport italiane. A të lejot me pas tre pasaporta? Po, unë duhet. Po, mos të lejoft, në shqiptarë të japim një, s'ashtë problem. Unë jam pasaj, veç pasaport Amerikën me mungon. Politikanë shqiptarë e njef politikanët? Edi Rama. Sali Berisha, kush, Ilir Meta, Fatos Nano, I kam leksova, edhe në kohë komunist, njeri me njoftim, Enver Hoxha, Ramiza Lia, kush edhe Mehmet Sheu. Ku unë e veç Berlusconin e njoft. Qëfar me tim ekipër Enver Hoxhën? Ukoritem. Enver Hoxha, për pare I kishte, mendimet e mira, por ai ishte shumë paranoid. Paranoidi ishte edhe I ka trajtova shumë keqit popull shqiptare, se popull shqiptare nuk ka meritova kështu politik. Kjo nuk e ka meritu këtë politik. Nuk ka meritova. Komuniste. Nuk ka meritova. Në Kosovë vinjef politikan të Kosovës? Tashi është Albin Kurti. Po. Hashim Thati. Po. Tashi... Ramush Hajredini, Bergjet Pacoli, ishte një kryeministre e femra, Atifete Jejaga. Presidentja, Atifete Jejaga. Po. Okej. Okay. bravo, Lele. Më vjen mirë, Lele, që e kemi një italian ka që dasha mirë ndaj shqiptarve. Me vjesh veç keq që nuk e flas mirë Shqipën me ju. Mirë po e flet, realisht po e flet mirë, deri tash ne të kemi kuptu komplet, pra na edhe të kena duar trokit, se po të kuptojmë. Mos me të pa kuptu, këshim thonë, koza, koza s'kena thonë deri tash ne. Na mërë, menja 100% Shqiptare ka me marë. Ja po, edhe unë po pësej që po. Ska shonë me mërë të hujen. A mos I e më rëgjinë për Shqiptarve, o Lele, apo ju? I kam bërë një testin. A e ke bërë një test? Një test, okay. Edhe ka rezultoj 2.9% Balkan. Edhe nga anë e babit jo, por nga anë e mamit po. Edhe ndoshta I kam... 2.9% Balkan? Balkan, edhe... Si e bërë një testin? Me fjetë flokut apo si? Me përshtymen? Me përshtymen, po. Ku e bërë në Cyri? Jo, në Amerikë. Në Amerikë? Po, I kam dërgova paketin po. Me provimin po. E mija, po. Edhe mu kam dërgova prap, edhe në internetin ka leksuar 2.9%. Po 7.1% ka dole në italian? Unë
un jam italian për 82 o 89%. 89. 89% italian. E 2.1 tani i del 11. Edhe të tjera jam afrikane veriore edhe azi perëndimore. Okej. Po. Bukur. Sa u bona thash më gjen se ke dashuri të madhe për shqiptarët e këtë anë, thash mos ke origjinë shqiptare. Ndoshta kam. Ndoshta 2.9 mund të jetë diçka prej shqiptarëve. Lele, grazie, faleminderit shumë. Lele, mund të japësh një mesazh tek kamera këtu, të lutem, për shikuesit tan dhe ishte kënaqësisht të pata në Folship Show. Do të ftojmë përsëri, do jesh përsëri pjesë jona. Edhe do flasim për tema të ndryshme, për historia të ndryshme. Te falenderoj shumë dhe vlerësoj shumë nga ti. Shumë faleminderit. Edhe unë e përshëndes mikut e mia që punon në aeroportin, SN Security që punon në Rinore, stafi sigurimit. Mikot e mia që jetojnë në Amerikë, edhe gjumja ime është që një ditë Kosovës do bashkohu me Shqipni. Una ka dalë kjo italian Loçk, na ka dalë kjo. Lele Loçka, Lele Loçka, ta shë masë Lele Loçka e kjo. Lele Loçka, këtë kërimi i firë ku ta shifni Lelen, Lele Loçka! Falimderit shumë, grazie mille. Falimderit shumë, Lele jo mos levin s'fare, por rinë këtu e mbyllin bashkë emisionin për sot. Ishte shumë interesante, këto gjëra ndodhin vetëm në Folship Show. Kështu që, se cili që ka një njëri që e njef, një talent që ka, një profesion që është për të promovuar, mund të na kontaktojnë në këtë email që nxjerr Kifa dhe numër telefoni për në vazhdimësi që t'jeni pjesë e Folship Show-t. Për ndryshe, të gjithë ata të huaj që flasin gjuhën shqipe, në Zvicër, në Europë, gjithandaj ku t'i njihni, ku t'i shikoni, është mirë që t'na vënin në kontakt me ta. Faleminderit shumë të gjithëve shikuesve që keni qëndruar me Folship Show-n. Faleminderit shumë Radio Televizionin Sisteni, faleminderit Filloreta, faleminderit Lele që ishe stafi im i mrekullueshëm, faleminderit sponsorëve tan EBA, faleminderit Ozon, faleminderit Valley Range, faleminderit Cak Klinik, faleminderit IM Food, faleminderit Jona Bau, faleminderit deri javën tjetër nga unë.